Shpresë për punësim kanë të gjithë këta të papunë që vijen nga e gjithë Kosova. Por përparsi në vendin ku këta po aplikojnë është e jashtëbanuar i fshatrave Shqipitu Lehade. Kjo që u theksua edhe në konkursin e Kekut e që erdhi pas vendimit të qeverisë të datës 15 shtator, po shihet diskriminuesin nga aplikuesit që nuk janë të këtyre anëve. Ishtë gënjim për shkak që edhe na jina në Kosovë të jetu në qështë venin atë kontribusome në këtë ven. E pa drejt është, atyre duhet të afrojnë pagesën e shpënsimit apo si është ajo. E ata që ky vendim po i favorizon nuk po shuhin ndonjë diskriminim, pasi thonë se po përballen me vështirësi të tjera. Që na kena një përparësi për punësim nga fshati Shqipitull se me toka tona, me pasurin tonë, po me ndohet të ndryqohet e tërë Kosova. Për mbrojtin nga diskriminimi, ekziston edhe një ligj. Me gjithë këtë, avokati i popullit po thotë se vendimi i qeverisë ka bazë, mirë po kërkon të ketë shumë kujdes në zbatueshmërinë e tij. Nëse eventualisht gjatë procesit të rekrutimit vren lëshime ose shkelje të kësaj dispozite ose të këtij kriteri, atër po pa tjetër që mund me thonë që ka pas shkelje dhe po pa tjetër që mund me konstatuar që është shkelje dhe vetë ligjit dhe vetë vendimit. E një këshilltari i kryeministrit po vlerëson se krejt kjo bë për një qëllim interes shtetëror. Është plotësisht e drejtë që ata njerëz mund të njën vjetën pa barabart. Se është qashtë. Për du të nga kuptuen në rëthonat caktume kër jemi në vështërsi, du të nga kuptuen që kjo është bo me një qëllim mirë. Në Kek njoftuan se numri atyre që po aplikojnë për 93 vende të punës po rritet vazhdimisht. Me gjithë këtë zëdhenci kësaj korporate Skender Bucolli nuk tregojnë ndonjë shifër. Për Klan Kosova merë versin nga data 13 nëntor, numri atyre që dërzuan aplikacionet ka shkuar në mbi 2500. Konkursi është i hapur deri më 27 nëntor. Kryeministri Ramush Hadinaj me të marë postin pati vizituar banorët e këtyre fshatrave të Obiliqit në përpjekje për të zgjidhur problemet e shpërndësimit e shfrytëzimit të tokës për nxjerrjen e thëngjillit.